Patriota, në nëmë patriotesha, jemi këty tash me terminin e ri të sezonit të verës, me Musafir në studio. Musafir, për me sonte, me mu studio, është Glauk Konjulca. Në nëmë, zote Konjulca. Në nëmë, bravo, Fidan. Na ke munguar, jemi mësu me ironit e tua, me sëndrimit e tua politike në kuvend përbes, na ke mungu, edhe si do mos të dit, është rritë të teorit konspirative, ka është zhdu Kalbini, ka është zhdu Glauku, mungesa, reagimet, sëndrimet politike, ka shri zhvillimeve, që si do më thonë, krejti një saglom. Jo, me qenë se është të vërtet, që në emisionet televizive nuk kanë qenë mëti, dhe shta që spore me ju shprejnë gushlimet gjitha atyre familjeve që i kanë hukë ma dashurit e tyre, prej pandemisë, gjatë kësaj kuhet vështirë. Tjetër është që dua që gjitha atyre që e kanë Covidin, mi ju dëshiru shërem sa ma të shpejt, e të gjithë atyre që nuk e kanë Covidin, mi u kërku kujdes ma të shtuar respektim të masave, në një që se bashku të kalujmë këtë kodë fështirë sa ma letë, e qeveris me i thonë që nuk bën me flejtë, të mos bëjë se herë, po të luftoj Covidin, edhe ma me seriositet. Kemë në alën detajt e krejt të zhvillimit e fundit, prej vendimeve që i kanë marrë të luftimi Covidit e deri të zhvillimit e fundit. Glauk, edhe pse ma nuk je pjesë asë guvernit, asë institucioneve, sot Demri Uj ka su shumë bujnë e Komisionin për Integrimit Evropiane, me së rastë kemi pas një dënëcim të deputet nga ratë e partijës juj për solm që është kryin dajtin nga zoti Kujtim Shala. Për para se mi marë sëndrimet, opinionit, zështë ka që ka ndodhë sot akuzat e pasuar se sujnim këtë ministri dhe të deputetve tjerë, këshumë shku ministratus të liderit të Lidhës Dhematijit Kosovës, zotit Isa Mustafa, ka shrikri zhvillimeve cilat sot ka ndodhë në këtë komision. Rezia, shkuj me statusin e zotit Mustafa. Kështë është kur nuk e kuptonë gjuhën intelektualit e akademik Kujtim Shalës. Nuk ka kapacitet të mendosh dhe të kuptosh se çfarë tha dhe thua me rrahu Kujtimi. Akademik Shala mund t'i rrahë me dije, me argumente, prej të parit deri në fund të VV-s. Dhe gjithë se bashku, a i ka dije, mendje e holësi, ka shumë livrat botuara, sa sa VV-ja deputet. Friksohem se nëse deputetet e VV-s letëzojnë livrat e Kujtimit dhe nuk i marrin vesh, pasi e në vetëm zhurmus,
do të thrasin një helikopter, jo makinë të ndime së shpejt, para ndërtesës e kuvendit. Deri sot i kanë bërë të zyta të zezat, sot i improvizojnë si i sulmuan deputetet e LDK-s, sepse duan të aluen rolin e viktimes. Tani po presë që ndonjë diplomat jashtëm për gdeles i vëvës të masjel një demarsh në LDK. Ata s'jo mërzitën shumë, ata s'jo mërzitën shumë, kërë prish koalicioni me vëvën. Po kjo më marmenja që në termat psikologjisë është një farë kombinimi i deliriumit me mlefin. Delirium, sa i përket këti superioritetit akademik edhe në të LDK-s, që më marmenja që cilësimet të tila do të ishin të te për ta dhe për Ismail Kadarin. Apo këpëtën? E lërë më për akademikët e LDK-s. Edhe tjetra është kjo mlefi, që aty ku ka dosh me dalë në të vërtit, Isa Mustafa, të mlefi ti që po i hum partnerët ndërkomtar, me fiskulturat shumë të rezikshme, edhe që kanë shkaktu një farloj pezmit malë në popullin e Kosovës, që atat të cilët populli i Kosovës i hoqi pe i pushtetit për shkakt hajnis, Isa Mustafa i soli prap në pushtet. Që ata që populli i ka hek me vot. E fitusin e zgjedeve e qoj në opozit. Dhe më thonë, pikërësh për shkakt kësaj, Isa Mustafa po tregën që ndërkomtartë dhe zyrat matë forta, ambasadat matë fuqeshme të Kosovës, ja kanë shpresh qëtësimet e tyne që kjo nuk është në regullë. Kjo e këthen Kosovën shumë rapa në kohën e korupcionit. Ta shpeshenja që apo ndodhë me qeverinë aktualen. Unon është një... Njerës të gjitha këtu të këshia ti kanë kuptu dhe maherët për i qeverisjeve të kaluar, asi korupcionin, krimin e organizum, zhvatjen e bugjetit popullit të Kosovës, kështë përdorimin e pozitave publike, nepotizmin e kretë këtu i kanë kuptu dhe maherët, po si vjetë shumë interesant, diçka tjetër po vrejet me këtë qeverin hoti, është një diçka që kur nuk o vrejt maherët. Qëfar dëmi i madhë, edhe qëfar konsekuenca dramatike, sociale dhe politike, zhvillohen me një vend, në këtë rast në Kosovë, kur popullin nuk ka besim të qeveri. E Zoti Mustafa, po friksohet që kini smunim i kuptu libra të epitim shales. Një minister, përshamu, dalimi mes masave, përshamu, kur i merë ka Arben Vitia, edhe kur i merë ministri Zemaj. Dëmonë një minister i cili fare s'ko haber, profesional, në postin që është të e ushtru, në postin publik, një njeri fort profesional, të cënjën është zëj, vetë LDK-ja. Në vëdonë, kur i merte përbis masat të Arben Vitia e zbashku me gjitha institucionet tjera, njerëzit me të vërtet e këshyshin numrin e letë njëftimit, kur me dalë që ato një ore gjys, apo që ato tri ore, apo sa ishin atëherë, masat, me gjithse tashpra, me rezultate konkrete në luftimin e Covidit. Tash me këtë qeveri, kur jemi vendi ma i pari në Evropë për rastet e infekcioneve në këtë kohë të pandemisë, kjo lënë me kuptu se të gjitha këto janë pasoja e një situate kur qytetarët më nuk e bojnë hesap qeverinë e tyre. Do më një do këtë një qeveri e cila e para e ka apliku një projekt fort paftyr sa i përket popullit dhe shëshëris, jo sa i përket vetëvendosjes, se vetëvendosja është e përgaditur për maraton edhe neve politikave të se në kalit edhe në bënë matë fuqeshëm, po qytetartë që e kanë votu, që i kanë votu forcat politike. Qytetartë e kanë vendosë fituset zxedjeve vetëvendosjen e cila ka thonë këna me marë në qeverisje LDK-n. E LDK-ja ka thonë, po, na kena me shku në qeverisje me vetë vendosin. Edhe i ka morë qa zhvota. Po do me thonë që masa ti në respektu dhe pse ka shenë tash, pra përshka këtë imitetit që i ka posë qeveria, edhe sot, po do me thonë që masa ti në respektu, pa marë parasysh, sa kanë qenë të randa dhe tash, pra në kohën i qeverisës të juj, edhe vendimit që i ka morë ministri Arben Vitia, përshka këtë imitetit që i ka posë qeveria, dhe sërëstetit që i ka morë situatë nda qeverisë, dhe sot, dëmoni kemi këtë situatë përshka këtë situatë që nuk e marin se rëzirë të qeveri, edhe nuk e konsiderojnë si legjitime. Ndo njerë, pra, të gjitha ato të këshia që i kemi po në Kosovë në praktik duke ndodhë, si qeverisja e keqe, korupcioni,
domethënë kopja e shtetit, këtë që e quajmë na, dhe gjithë ai vargu i dukurive që karakterizojnë shtetin e kopër, institucionet të cilat shëndrojnë pronë private, të hecëve të fortë. Këtu i kemi pa, po tash si vjet po e shohim në një fenomen të ri. Çka ndodh, çfarë, domethënë, çfarë konsekuenca vërtet serioze ndodhin kur një popull me të vërtet nuk e bën hesap fare në qeveri. Të e shpjegove, ato masa kanë qenë tash pra të vetëndosjes, por edhe kur vetëm një orë e gjys, kështë të drejt individi me dal, qytetari i Kosovës me dal, edhe që ajo u respektoj ke kogjo mirë, edhe kogjo strikt. Po tash kur kjo qeveri nuk din asysh me marë masa, edhe kur i merë kontradiktore, edhe kur të akuzën pa lidhje. Vetëm një rast për të epë. Kur akuzësh ke qeveria për tubimin e vetëvendosjes, e kish pas marë 24 orë ma heret lejen për mbajtën e tubimeve publike. Kur filloj me akuzu e kom fjallën. E ka marë lejen vetë qeveria për mbledhje... Po, e marë me 23 qeshur. E ka marë me 23 qeshur. Me 24 qeshur, dilshin edhe akuzëshin që qysh tubimet publike. Tubimet publike e përhapin Covidin edhe e more vendimin. A për kuptën, një ditë maherët, me 23 qeshur, që verifikoje, me 23 qeshur, qeveria hoti i ka leju të ubimit publike. Me 24 qeshur, dhe lke thëjke, a për më kuptën qëfar qeveria është kjo? Me të vërtet, qa që jo serioze, qa që pa përgaditur, që me të vërtet është keqardhje për qytetarët e Kosovës, që kemi një kësilloj qeverie, mas pari, me një kryeministër që Baj, kë njëherë ka provu më bërë më bukën e ministrë 2017, po ka dalë me në tretë edhe e kalonë këtë punë. Ka në spëmoj isha. E mas 2017, kjo asë ondër nuk e ka po. 2017 e ka po pak ondër, vesh pak. Po 2019 nuk ju ka shlyu dhe ondëra. Kërka nuk o kona, unë këtën, këshëre në listë ku o koni vendosë në të dëkës, këshëre sa vota i ka, këshëre shfa legitimiteti popullor, ka, kjo asë ondër nuk e ka posë. E është problem kërë të vjenë zgabim që dhe të populli. Nuk e kandidu për kryeministët. Kryeministrat kanë kandidu. O shty Albin Kurti me vjosin me Katri Veselin. Edhe ka fitu Albin Kurti se populli i Kosovës pa mendan që ashtu. Që jo ma mirë. Tash, po me akshur ministrat. Për bes. Shumë të pa përgaditur. Më nësh me qitë një ministrë të mjekë të shëndetsis, i cili për bes me pytë qëfar kategorie i loqët o paracetamoli, nuk e dhe. Êshtë problem, kjo punë me vendosë kësi ministri. Mërët me ditë nëjë koncept juridik, se për që ta ka kryu fakultetin, po me pytë qa o paracetamoli, për bes nuk dhe me të kalu. Êshtë problema i me menagju Covidin. Nuk e dhe këtë punë. E dërite e kjo ministra e punë dhe tjashme, që... Nuk ka lidhje me këtë punë. Po du më nalë, të kjo kemi nalë të qeverisë e pe. Ideja kur kemi i ra dhe akord për emision, këmë të tjerë me folë për të temat e mdoja. Mirë, po sot kemi pas këtë zhvillim politikë, pikrisht për ministrinë cëllë në keni u dheqiu. A keni informata, sa kanë cëllë ashtë e vërteta? A ka sërru pëjtim shala deputetin nga ratë të juja, edhe si vlerësoni, sot ministra ja akuzoj që ja fkitërik vrejtin ambasadorve, pse ja kanë bo lajk grevelit. Lideri LDK-s kënë vend që me reflektu një farloj keqardhje për atë që ka ndohë për sieljen e deputetve të LDK-s, në vend që me reflektu një farloj distancimi për atë që ka ndohë, i cili natërishë që mund quëtë sëllën për fizik, i kombinum sëllën fiziko-verbal, dhe më thonë me ofendime edhe fyrje, pa po ashtu me një farë mësymje, që është mësymje fizike. Edhe këtu dhe vetë Zoti Mustafa thot nuk ka kapacitet të mendosh dhe të kuptosh se çfarë tha dhe thua me rrohë kujtimi. Edhe Zoti Mustafa parazikon për deputetin e ju i thot kur nuk i kapacitet me kuptu qka ka dosh me thonë kujtimi. Po tash kjo ndëgjë, kjo maspari është delirante si komunikat, si cilsim për kujtimin. I mvesh atribute profetike o burë. Po kjo është gabem. Këto nuk gudzën me boni njerët që i thët vetët që është edhe profesor në Universitet Prishtinës, bile. Edhe akademik, bile. Edhe akademik, bile. A vëti përmi thoni njeriut i cili
niveli ti është qaq kozmik edhe astronomik, sa që kur të flet ai, do më thonë të gjithë do të ndalemi edhe bile tash do të atë përkullemi. Kështu i thesh në dhe vjosës, a mundet me ndryshut që i cilë? Jo, bre, për kjo, në gjohë, në njës jemi, jemi të gjithë, në barabart jemi të gjithë, deputet kemi qenë, libra edhe se cili prej ne shka, dikur shka, dikur s'ka, mirë po, me cilësu ashtu një njeri është mas pari delirante. Është delirion. Juve se vendosja në atë kohë ju kanë akuzu për krimin e mitit njeriut, apo dohet paka shumë si miti njeriut? Ose si po jo, i super njeriut, që ju akuzu që shpe kryoni mitin e super njeriut për Albin Kurtin? Po, edhe më mundu, kujtim shalën nuk mërsh me bo mitë, se është... Bëhet me të japunë, po... Po me shkru kështu o marre. Po këta me qaqë. Me shkru kështu është jo serioze, është edhe... Qësh me thonë, të shten me qesh pe piklimit. Se jo që diqka... E ndikon opinionin publik. Kjo është kundër përgjigja ju nda e Zotit Mustafa? Po dhe, edhe aja pjesa fundit është mleth. Tani po presin do një diplomat... Unë e thash, kombinim i deliriumit... Deliriumit me mleth. Kombinim i deliriumit me mleth. Do më thonë një farloj ngritje absolute e një figure cila na po dufka mi kop fjallorët e gjuhës Shqipe kur të fletaj edhe do t'i përkullemi sepse ajo është orakulli i këti vendi. Zotri Shkallar dhe të një letrar, nësa di unë. E, regullore, respekt për profesionin e ti. Më tonë se cilje kemi ka një profesion. Mirë po... Me shkru kështu për një njeri është, unë tash me vërtet është, për shamo për Ismail Kadareni, isha menu pak a pishkru që ato fjalla jo, kur e kom rastin për shamo për me shkru diqka për të atë. E lejma për kujtim shalën, për lejkit farë punë e posbë. Glok, pasuarës e ujnë e ministrisët, ministrija Meliza Radina ju akuzoj këta, si në ministrinë e ju i ka gjetë edhe vreti si ju këni bo ambasadorve, pse ak një bo like Grenellit. Jo, në asë një mënyrë nuk ka ndodhë. Jo, në asë një mënyrë nuk ka ndodhë kjo. Ne ambasadorve të vetëmin mesaj, kështu të organizum, që e kanë marë ambasadorët, le të themi edhe në formë të shkruar, dhe në formë të shkruar, sepse kjo bohet, edhe është të zakonshme, në praktikën e diplomacisë, që kur ka, dhe më thonë, situata në të cilat kërkohet qartësi për shkak të një gjendje kritike politike me cilën përballet vendi, si që ne u përballëm me planin për coptimin e Kosovës prej vitit 2018, udhëzimin që unë javë këmë dërgu ka qenë që me i informu të gjithë. Me informu të gjithë me cilët ata kanë kontakte edhe takime zyrtare si ambasadorë të Republikës të Kosovës. Që qëndrimi zyrtar i shtetit ton është për dialog me Serbinë, por është absolutisht kundër ndryshimit të kufive të Kosovës. Edhe prekjes e tokës të Kosovës. Që është konfirmimi qëndrimit zyrtar të shtetit Kosovës. Që është e natyrshme. Po. Dhe kur far qëndrimit të cilat kanë mbajt qofta dhe figura tjera politike, të cilat qojnë në drejtim të hapjes së zgjidhjeve tjera për Kosovën, si që është për shambull dhënja e një pjesë të teritorit Kosovës, në këtë rast aludoj i dveriut Kosovës, pra nuk janë qëndrimet Republikës Kosovës, edhe ato qëndrime nuk i manë asë një zyrtar i cili është zyrtar i Ministrisë Punëve të Jashtme, apo e cili ushtron funksionin e ambasadorit në shtetet përkatëse. Këto ambasadorët e kanë marë edhe si mesaj të organizum, po edhe në videokonferenca cilat ne kemi posë rastin më majtë me ambasadorë, të cilat, do më thonë, në një këmë vlerësu të rëndësëshme, edhe në të cilat, do më të shkjo, fokusim ka qenë këtu sidomos, kërë pësaj përket asaj se nëse unë ju këmë thonë diçka si ministrë ambasadorëve, qëfar qëndrime do të mbajnë, për Kosovën, instruktimi im i drejt për drejt, kështu ka qenë sidomos lidhe me këtë tematik, sepse ju nuk e dija e dini që kemi pas në raste në diplomaci, kur zyrtari i lartë i politikës të jashtme të shtetit përkatës,
ja ka qitë ambasadorit ton dy letra. Qëndrimin e presidentit, Thoçi, për shkëmbim të territoreve, dhe qëndrimin e kryeministrit Haradinaj. Që kush e prek territorin e Kosovës, bëhet luftë. Edhe i ka thonë ambasadorit ton, zotri ambasador, cili është qëndrimi zyrtar i Republikës Kosovës? Kjo është rast konkret. S'po përmendi asë emra, asë s'po du. Rast konkret. Po rast konkret. Kur ja ka qitë dy letra, dy deklarata. Cili është një tashin Thoçit, një Tramush Haradinajt. Dy deklarata kontradiktore. Për këtë arsye, jam detyruar me ndërhy. Edhe mi ju dërgu ambasadorve instruksionet qarta. Këto bëhen për gjitha shteteve në botë. Po përse përfasun shtetit, jo përfasun partia. Sidomos kur ndodhen që shteti jo me një farë fazet, që shkina në dialogun me Serbin, kur Serbia i ka misinformu shumë shtete, i ka kesh informu shumë shtete, se tash, do më thonë, janë të full për statusin e Kosovës, edhe për mes kësaj ka shkaktu edhe çnjohje të Kosovës, e tash, të dalim të kjo ministre në fjallë, me cërë nuk përdu më marë gjatë, sepse menoj që nuk është fare njëra prej personaliteteve të rëndësishme politike në Kosovë. Është ministre aksidentale. A një ndodhë njërit pahiri më bëka herë minister, edhe Kosova të tilë ka pas plëtë. Qështë e mure të shamën e Zotit Hoti? E? E Zotit Hoti, që tatë pahiri urtë bëka kërë minister. Po, mërë Zotit Hoti prapë se prapë, a dinë o zgjëtë deputetës disa herë, ka dalë para popullit e i ka morë do vota, prapë se prapë. Po kjo ministre, kjo heqë. Kjo edhe në pej asistentës që aty me një zyre zdinë që në në konë, të këshiltare kërë ministri dhe ka morë e ka bo ministre. Tash, nuk kemi ku shumë të miremi me të, po vetëm i kësha thënë disa gjëra që ju me kuptu. Sa e dëptësht. E sa e pa përgaditur është. Cëllat i ranë të gjëra që ju... Fra Zoti Konjufca e ka rëziku dhe e ka prish relacionin me Interpolin. Dë gjëni tash argumentin tim. Do mona jo aludante se me qenë se si mas informatave që i kesha Kosova nuk mënët mi bo votat, në asamblen ku votuot për pranimin e Kosovës në Interpol, u tërhëq edhe u pezullua aplikimi, apo jo? Po. Këtë vendim e moron. Ka ndodhë dhe maheret. Qka të regon me këtë kjo zonja Haradinaj? Kjo të regon, kur gjo ma shumë, se sa që nuk i din as vendimet e Ramush Haradinaj, të kryeministrit vetë. Se kryeministri Haradinaj, këtë vendim si unë, e ka morë dy herë. Apo këpëtër? Kjo e ka morë vitin 2017, e ka pezullu aplikimin e Kosovës në Interpol njëjt. Edhe në vitin 2019, për herë të dytë, e ka pezullu aplikimin në Interpol. Me 15-18 orë dikon, 2019 më kujtohet, se na u merë shumë me këtë punë, na debatoj shumë për qëtë punë. Apo kupton? Po, kur pa të marë mendimu të rjekë. Tash, që ka bënë kjo ministre, e shkretë. Apo kupton? Thët e ka rëziku, pëse se nuk ka apliku. Kjo nuk e din, nuk e di pëse se ka marë Ramushi me ullë aty e me kalëzu. Në thonë, na dyherë vete këna marë, qeveria jonë, qeveria Haradinaj, e ka marë vendimin për me pezullu. Njëherë kemi apliku, tani kemi dështu, edhe nuk kemi bo votat, po dyherë maheret e ka, vete ka pezullu, Zotë Haradinaj. Ta shkjo ministri e shkrit, kjo nuk i din as vendimet e qeveris dhe të kalume. E lere më mi dit do tjera, të Kosovës e, geopolitikene, që ka ndodhë në bote, cilat janë interesat e Kosovës e. Sot më duket kështë thonë, unë nuk di asë gjë që ka bisedu kryeministri Hoti në Bruxelles. Kur gjë e që? E kryme me ministri. Qfar ministri kjo është o Fidan? Qfar ka deklaru? Nuk din ministri jashtëm. Nuk e din që ka ndonë dialogën ku të aku kryeministri Hoti e dule akuzoj, ta s'pona kalëzën, mos transparencë, që në fakt e të regon vetë krizën e kësoj qeverije. Qeverije. Po këthejme të pika kryesore. Ndesh t'i kalëzëj e dësene tjera për të, po... Po, këshëm rralë të sërështë të makrësore. Arin edhe po na upin minutat edhe... Kjo është... Po, këthemi të sërështë të kërësore. Ministra aksidentale, i ka ordreni, ne pe përëvëm pak, qësho ministra me qenë, në regull është, kalën edhe kë grep. Urdzu qeveria dojnë nga vota poplit, nga kauzat në ndërtume për dy subjekteve politike, për ndryshim, edhe për fëndojnë një qeveri që fare kemi. Në në akuzën që
nuk jeni të gatshëm ulën tavolinë për me zgjedh problemin se me bë pajtimin historik mes Kosovës së Serbisë. Pozicioni juaj që patën datë kohë ndaj Grenellit dhe iniciativat e tilla u sharu tashmë mas polemikave Bolton Grenell, edhe rasi ide tashmë po kthemi krejt një punë tjetër. Ja akuzoj shumë Albin Kurti, që Albin Kurti po doni zgjedh problemin e Serbisë dhe të Kosovës përmes BE-s. Sot jemi kthyer në një staz ose në një pikë ku pikërisht zoti Hoti tenton ta zgjidhë problemin Kosovë-Serbi përmes udhëve të Brukselit. Në atë kohë ju akuzojsh juve që Albin Kurti pe saboton Amerikën edhe po kthehet drejt Brukselit. E kemi situatën ku zoti Hoti është i prapë Brukselit, i kemi qendrimet zyrtare të Brukselit për rikthimin e temës së asociacionit, zajednicës, me cilën keni luftu bashkë në atë kohë për mendoj bashkë me zotin Haradinaj, cili sot është pjesë e saj dhe zotin Limaj, që është pjesë e kësaj qeverie. Edhe kemi akuzat e partnerëve qeveritar që Abdullah Hoti nuk po kallëzon çka po ndodh atje. Dikur kur ishin opozit, Abdullah Hoti me lëvizjen dhe dosje akuzoni Hashim Thaçin për mos transparencë. Çka ndodhi? Qyrshiti puna deri këtu. Ku meten akuzat dhe argumentet e LDK-s për zgjimin e qeverisë, hyj po doni me Evropën, lavire të vjetër kurd, e cila ka bërë zotocia tash në Sovjet, edhe kthehemi atje dhe shohim drejt bisedimeve teknike. Edhe çfarë është ajo më tragjike? Kryeministri e zgjedhë një koordinator tash sfidim ndërshtetëmor. Ai kanë edhe pajtimin e dashisë të Aleksandr Vučićit, Skënder Hysen. Mi thonë koordinator ndërshtetëmor për bisedimet Kosovë-Serbi. Skënder Hysen është i vetmi njeri në LDK për të cilin me të vërtet kam dilema serioze nëse ma shumë e kontrolon thosë, ja Mustafa. Seriozisht? Ja. Po ty, veç për cëta kam nuk e di gjithë më përzijet cilin ma shumë e kontrolon. Qka po do me thonë? Herë më del, kë hera i tjithri. Qka po do me thonë? Thosë, Skënder Hysen. Po du me thonë që zgjeve ati nuk është rasesh me Fidan. Po du që Hashim Thaçi e ka zë? Po pra. Me kontrolon? Ja, kjo është. Se tash Hashim Thaçi një problem të madhe ka, që nuk do tjetë atje në takime me Vučićin. E me qenë se nuk po është vetë, do të me dërgu ma të besushmin. Ku nuk je vetë dikun, e do dënë me ditë qka po bëhet, ka në dërgën të Fidan. Njërë ma të besushmin. A njërë që të besan, a njërë që nuk të kalëzë kurzë. Jo, njërë që më kalëzë në si bilbim. Po, normali me okë. Po, qepse do me thonë, sepse, qeveria Hotin, dëgjo, Abdullah Hoti, tash, është një, le të themi, përmbarus i qeveris Mustafa Thaçi. Kjo përmbarus, kjo do më thonë e ka marë punën edhe e bile ka gati edhe në sinën kontraktur. Për arsye se këtë qeveri dhjetë kështë e ka bu. Këtë qeveri e ka bu i sa Mustafa me është në thocin. Jo, në ule kanë tjerë këtë punë, rëzikun më të modhin e kanë po vetë vendusin, ma shumë se Sërbinë, ma shumë se pandeminë edhe se Covidin, ma shumë se të natë e kanë po vetë vendusin. Se me qatë drejtim qeverisjes vetë vendusis, u friksoj ke edhe Isa Mustafa edhe presidenti jonë. Kështë që e u bom bashkë, nuk është, që shme thonë, nuk e kanë sefte, edhe në që e më bom bashkë, këta bashkë, edhe në pej dymitës, po populli mendoj që është një shansi mirë se vetë vendu se fitoj, ta shë dhe me jalon një drejtëm tri. Mirë po, që përshma u sëde mura e ledzua një letër, shumë interesant që e kemi shkru bashkë me Abdullah Hotin. Thashtë të ledzoj se mu kujtu. Apo, të mështë të gjysë. Cëdë është Abdullah Hoti, tashë, okej. Jo, në këmë bashkëpunu me Abdullah Hotin shumë, se që kemi qenë shefat grupeve dhe kolegë, shtë në kuptimin e kur i shkruj shumë letrat bashkë. Bashkë. Tashë, du me ndo me juve shumë interesant që të letrë. Ullum edhe jashkrytëm letrën Frederika Mogherinit. Tashë, sikur Lajqaku që është tashë, po ajo është konë, sikur Borelli që tashë, më falë. Ajo ka qenë Mogherini, maheret, përfaqësuese e politikës jashtë me të bashkimit evropian. Edhe Mogherinit është shumë interesant tash me lexu qatë letër. Kalëzana me si përmbajti. Abdullah Hotin atë letër, së bashku me mua, hëtë kështu. Qeveria Haradina i kështë një 63 vota, a 62. 62 ka posë pëmdoke. 62, jërë 63, jërë qatë të dikon. Fjalia Abdullah Hotit. Mos i besoni kësoj qeverije cilës i mungon legitimiteti popullorë.
Këta nuk e din, a i kanë 62 vota, as 60 si kanë duket. Qfar ironije. Një fjali perfekte e cila vlen për qeverin e ti. Apo jo? Për qeverin e ti, të cilës do t'i falenderohet Hashim Thaçit për votën e 61. Apo jo? Po, nëse shpërblimet, bas deklaratave të Hashim Shales, dela, dhe pregon që ka shpërblimet i shohë ma vonë. Shpërblimet i shohë ma vonë. Po, Dora, o quna alë Dora? Dora o ngrit. Dora Hashim Shales. Po, po shpërblimet i shohë masa ne. Se edhe kërës gjatë Hashim Thaçi në 2016 president, njëherë o ngritën durët, tani prej terminaleve e dërit e ambasadorët, i pomë. Të unë në emisionat botë, Gzim Kelmendja pa dënëncu ofertën biznismet e pesë që i kanë shkullat natë në shpik, Gzim Kelmendja. Po pra, po me zhjetë president. Tash, fjalia e dytë aty, thajke, Abdullah Hoti, nëse i modë votat e këtyne, nëse i modë votat e këtyne që janë qeveri, edhe votat e neve opozitës, thajke, aty në letër. Opozita ka ma shumë vota popullore, për shkak të veneve të rezervume, ma shumë vota popullore, sesa ata që janë qeveria Haradinaj që e udhëheq vendin. Kështu që mos bënim Bruksel dialog me ta. Mos i pritni atje në Bruksel. Një fjali e përkryme e cila aplikohet pikërisht për qeverin Hoti, e cila ka ma pak vota se opozita tash. A me kupton çfarë personi është kë? Kjo është person pa ngjyrë. Kë, do më thonë, për këtë person, unë mendoj që o përmbush misioni i ti politik, nëse e ka mundësi me shkru në CV-n e ti tarshme, që ka qenë kryeministri i Kosovës. U kry kjo punë. Që shiti dialogu drejt Bruxellit, akuzat, argumentet, pse prishin koalicionin me juve, për shkak marrëveshjes historike Kosovë-Serbi-Amerikën, tash e kemi tërheqjen e Grenellit, edhe kthimin e bisedimeve të famshme prapë në Bruxell. Që shpjegohet kjo, çka ndodhi, çka u zi kështu? Çka ndryshoi gjithë ky orientim, gjithë këto akuza? Këtu ndodhi një ndërhyrje anti-amerikane. Një ndërhyrje gjykatës speciale, mirë po, nëse dënë me shpjegu, me gjithatë unë isha në emision të ti para një dy mujve, më doke të dhe e shpjegu. Në këto pëse, faktikisht pëse ra qeveria Kurti. Kurti. Po tash kemi ronë kitë derezhe ku ata u këthejmë pra më Bruxelles, edhe këthejmë pra për ideja e Zajednicës, Glauk. Po, kjo mund këtë ndodhë për disa arsye, po na mund t'i shpjegojmë disa, shkurtimisht. E para, ishte një ndërhyrje e prokurorisë speciale. Edhe janë ndroj kohën edhe dialogët në një farë mënyre dheri dikun. Pse? Për arsye se ai paragrafi atje në lajmërim, taktakuzës, që gjykata speciale ka qenë rrezikuar prej negociatave me Serbinë. Kështu tha prokurori special. Pra pretendimi ti ka qenë, aj tash, ato e në pretendime, aj du të mi argumentu aj që e thëtë kështu, se kjo nuk është punë hajgare. Kur thu për shambull, 100 njerëz e kanë hup jetën, edhe kemi argumente, kur thu, dikush në tavolin të negociatave ka desht me zhduk gjykatën speciale. Ato nuk janë hajgare. Këto fjallë kur thuhen, edhe kur të qetë në letër, e kur të qetë në webfaqe të prokurorisë speciale, gjykatës speciale në këtë rast, këto duhet me qenë, fërë duhet me matë lapsin, para se me shkruat fjallë. Se aja nuk ka fjallë, fjallë që e me rera. Edhe në hajtë pëthëm edhe kur gjëkërkujt. Nuk ka e vërtit, më falni i dashur publikë. Jo, jo, kjo. Fort du të një prokuror me pas fakte, kur të fletë qashtu. Ose për ndryshe, nëse s'ka fakte, përfundon karriera e ti, edhe nuk mbyllet kjo vish me përfundim të karrieres. Se dikush mund me të ngrit pa dije. Pse ma ke një los emrin, pse më ke qita aty, kush të ka thonë, pse e ke bo vish me qëllim, të ka pagu dikush. Kështu që është ose njona, ose tjetra. Se du të me pas fakte, ose nuk më është mi i kësaj pune qashtu, nëse nuk e kitë më bështetur. Kështë që, aje kalëzaj, në lajmërim e kalëzaj prokurori, në lajmërim e kalëzaj prokurori, pse o detyru me lëshu që atë informat. Arsyja, pse aje ka kalëzu aty, ka thonë që në tavolin të negociatave, aje pas ka informata, tash ku me ditu në kush i ka kalëzu aty.
Ai ka burimet e veta. Prokurori pretendon që kur kanë fol Vuçiçi me Thaçin, kur kanë fol Vuçiçi me Thaçin, kanë fol edhe për me zhduk gjykatën speciale. Edhe tash ka reagu e ka qita ato, para se me shku ata në takimin e ardhshëm. Edhe tash presidenti Thaçi uftu atje në gjykatë speciale dhe për 4 ditë, 3 ditë a 4 ditë radhazi, do më thonë u intervistua. Kjo është njëri për faktorëve. Faktori i dytë është që duke qenë se tash u do ke pak se një garë kjo, me Zotit Grenelle dhe Zotit Lajçak, Zotit Lajçak e zbuloj një datë para Zotit Grenelle. Njëherë e qitin korrik, po kure po që Zotit Grenelle peqet 20 sake atë, 6-ti a 7-ti? 27-ti, a e qiti sikur me honë me 25. Deshti me majt një takim para Zotit Grenelle që me tregu që me gjithat kjo është EU Facilitated Dialogue, që që gëtë anglisht, dëmonë dialog i letësuar nga Bashkimi Evropian. Dëmonë Bashkimi Evropian është qëndror, me mbështetjen e Shteteve të Bashkuarat Amerikës. Mos harroni, me këtë format të dialogut, Shtetet e Bashkuarat Amerikës e më pajtu në vitin 2011. Në vitin 2011, në mars, me 8 mars, kur ka shku Edita Tahiri edhe o taku me Borko Stefanovicin, në atëherë bënim debatet të ashpra në parlamentin e Kosovës, kur ndodhi ajo ngjarje, më kujtohet si sot, Shtetet e Bashkuarat Amerikës dolën edhe thanë, për neve është shumë rregull dhe shumë mirë, dialogu më udhëheq prej BE-s, e Amerika me qenë aty brenda, me qenë mbështetëse, edhe me qenë, natyrisht, me qenë kontrol të... Tha që Abdullah Hoti është përmbarus i marveshës mes Hashim Thaçit dhe Isa Mustafës në Bruxelles. Po, përmbarus është. Skender Hyseni njëri besuar i Hashim Thaçit mrena delegacionit, ta shpytja është konkrete. Cëli dhe tjetë epilogu i këti ndërmjetësimit? Apo dhe të shosëm prap drejt bisedimeve teknike? Epilogu drejt bisedimeve teknike, edhe si versioni akuza denuncimit që përbënë sot Zoti Aradinaj, që Abdullah Hoti nuk po raporton, nuk për njofton partnerët e koalicionit që ka pëndodha tje, që ka pëfolla tje, deri ku ka shku puna, tha pimer asistentat për shtim rana, e nuk pimer zravenës këmizin këtë rod nga këja zotin Besnik Tahiri, e asë Selim Selimin, e së për informon njeri gjallë. Bili tha, këtu je i vetëm edhe pare nëmëroj edhe të rjeqen nga koalicioni. Po për shumë mendoj që Kosova gjithmon e ka pos edhe i ka ndohë, kështu fatkecisht, një loj qeverisjes, ku e ka qeverisja karakterin e qifligjeve. Përbët për i shumë qifligjeve. Se cili e ka qifligun e vetë. Qifligjet janë ministrit. Tja është me në komonë, edhe onë nuk ja përgjigje Hotit. Hotit shkon dialog dhe dialog është i ame, nuk ja përgjigje Hotit. Nuk e dënas ministri a jashtë me që ka ndohë. Që ka full Skender Hyseni në dialog? Nuk e dënë. A tërë cilë është e pilogu? Kështu që këta, duke filluar prej mënyrës që shi ndojnë paret, edhe që shi keqë përdorin paret me tendera, që shi dohet buxheti i Kosovës, edhe që shi vjetë ataj, e derit e kjo që shi ministrit i konceptuin si qifligje, qifligu jam është kë, unë bëja aty që ka du, e të asë nuk ki bile drejt me mpyt mu që ka bëhet atë, kjo të regon që shë qeverisë Kosova. Që ta të regon një rast për qeverisë sjes Haradinaj të kalumës? Dhe mënë, që ishte dheri në dheri kurirë dhe qeveria Kurti. Ramush Haradinaj thike, sidomos në për tubime përkujtimore më fort, që më prej Kosova të ka Kosovës bëhet luft. Ministria e Ramush Haradinajt, ministria e Ramush Haradinajt, mi ka marë mu e ty e ketë qytetarëve të Kosovës, 1.7 milion banora, 1.8 sa i ko Kosova, na i ka marë ka do pare prej gjepit, pa e dit ne, edhe i ka marë dikush që ka lobu për coptimin e Kosovës. Ka marë pare të bugjetit Kosovës.
Por e gjepit të unë ka morë, Ministrja Integrimeve Evropiane, që ka qenë Ministre e Ramush Aradinajt, ka dhonë miliona. Dhe që ka o miliona ka dhonë, i ka dhonë një kompanisë franceze, për me lobuajë që Kosova duhet me dhonë veriun e vetë. Duhet me dhonë qatokë, për cilën Ramushi, në akademik për kujti mërë, dhe i ke buhet luftë, me bu me prek tukën e Kosovës. A ministreja vetë jep ke miliona, për me prek tukën e Kosovës. A pe kuptojnë të qëfarë qeverije ka qena ja? Ajo e Ramush Aradinaj. E kjo sotit? E pse ka ndodhë kjo? Se ministre o konë dhurata hoxha. E ajo bash 5 pare së të kalon për Ramushin. Heq, e ka reportu Kadri Veselit. Se ministre Kadri Veselit të konë. A pe kuptojnë? Për që ta po thëmë, kjo është fatkeci për Kosovën, se kur nga s'kena posë qeveri si qeveria Kurti. Ku e një qeveri me një koncept, me një drejtim, me një qëllim, me një por vlera, me një program qartë, edhe ku se cili ministrë e zbatan qatë program. Edhe unë i krye ministrëve. Cëllë është kam e kur, epilogu, e mërë në shamë në që ka ndonë qeverisë e në Aradina, këtë tash, kemi qeverisë e në Oti. Këtë tash ndodhë, ka asë ndodhë. Ne përbashkë të cilë shpesuni, edhe një njëri ashtë imfasit që dëmonë një cizjutari lartë i LDK-s, Skender Hyseni, disa partnerë që nuk haberi, nuk e kanë që ka pëndodhë atje, raportime ndaj presidentit, cili ka me qenë epilogu, a përshasëm glauk drejt pra drejt bisedimeve të pa funta teknike me Brukseli. Edhe Delta Qishë... Skender Hyseni ka qenë ministrë në qeverin Thaçi. Unë menej që pikërish për qatë arsyje dhe për do tjera, popullë Kosovës nuk e ka zgjedhë deputet. Nuk zgjedhë popullë, se të shetë që ke punu gabim. E të shetë që i argati thoqit. E nuk të japë heqë asë një votë. E nuk mësh mu bua asë deputet asë. Në mund tash, në këtë kuptim, a i rikëthejhet tash me një pozicion që është Për besë është pozicion e rëndësishëm. është pozicion e rëndësishëm, sepse është... Tash jo mëni me interpretu këtë, dhe bile edhe po ka dhe ekspert që po mënon me interpretu këtë, se me qenë se egzistën një pamundësi që një qeveri ka që dëpt, si qeveria Hoti, me konkludu marveshet mdoja politike, përshamu marveshen finale, historike me Sërbinë që pëthojnë, Tu mëse dita asa i ka 60 vota, asë farë qeverije me probleme dhe me fërkimet brendshme tash, ku Ramush Aradinaj dele dhe hapta, zdo më dhone kritikon këtë njërën e Skender Hysenit, Ministrja jashtme tha sot nuk e di asë qka o full, unë jo me pa informu me si Ministrja jashtme, nuk di qa ka ndodhë. Këtë qka pëndodhë? Me këtë qeveri kështu, nështë ta pikresh kjo ka qenë arsyja që me këtë qeveri e s'ki qka bënë, s'ki qka bënë avur me këtë qeveri. Kështu që me qenë se s'ki qka bënë, që të Skender Hysenin që atë janë të shkën e të folë prapë për do registrimat të kjereva. Qka me folë diqka? Do të me folë diqka. Me qenë se dialogu për dofë ka më vazhdu, me qenë se po thoi një nështerë kej temat atë ashka me të vishë marveshja historike, me qenë se marveshje ka së të modha e ka të serioze një qeveri, koti nuk më nëtë me bo, atër që Skender Hysenin që atë janë të rënë me atë, që pa temë një Me kënë u takuaj edhe? Me të gjithë po takuat, Zoti Hyseni, nuk pedi me të cilën është taku herë në fundit të... Nuk kemë diqa për në këtë zyrtarë, pas në harru. U shkoj u takuaj atje, tash kritikat kanë kërsit që prapë po degraduat dialogo një farë rikëfirëci, për me shku prapë ka temat ma teknike. Praktiko-teknike, në mund problemet cilat i kemi të pas zhjura. Kjo është me dëvërtit, është kaos. Është kaos, është papërgjithësi, është kundërthënje të brendshme për plot, është dobësi, është e dopt, është qeveri e dopt. Dhe më në rrënë vështu këshyrë ka durë të deputetve të PDK-s, apo ka lënë ajlecë. Ska kur zë. Kur ndodhi... Dhe ta shti thetë, qësh ndodhi epilogu? Unë menej që epilogu ndodhë kur PDK-ja i bashkuat LDK-s tash. E pikrështë për du me ndalë të këtim. Si vërsoni reflektimin edhe mos raportimin e Zotit Hoti karshi partnerët koalicionit, me cëllë bani koalicion në emër të përmisimit raporte me Shtetë Bashkuat të Amerikës kundër anti-amerikanve, edhe këthemi diri të kjo.
Ju në fillim pa të thonë, zyrtuar të lartë Lëvizje Vendosi, së më kujtohet cili saksisht e onë e në emision, me sa dim do këtë ju, ose zoti Recep Selimi, që Ramush Haradinaj po përdoret vetëm si trampolin nga Isa Mustafa për medalë të PDK-ja. E shini këto që është një strategjie të caktume si përbohet zotit Haradinaj, a do të përfundoj PDK-ja në rana këti koalicionit, edhe ajnit gatë shumë të takoni me zotin Haradinaj, pësë ju në ashtë dhe me PDK-n, për dhëzimin e kësaj qeveri, për e lemre vetë zotit Haradinaj, tërkesim nga kësë qeveri, tha i veç vetë në këtë punë. Se për mund të sanë më shëtë, s'po kalëzën s'ka po bënë, s'ka po folë. Lëvizja Vendosi ka paralajmëru mocionin dhe i kësoj qeverie. Mocionin e vëtbesimit. Edhe... Ne kemi thënë që i keni 30 votat vëtë vendosis në kuvend Kosovës. PDK-ja nëse dënë letë themi milion kopallat, si që thonë, në popull, e mi u bashku këti emocioni, nëse e kam për një me që e kritikujnë këtë qeveri, mos në letë friksohen për i zgjedhjeve, s'kam pëse friksohen, në të qështjesin në nëshkrimin, emocionin, në listën emocionit, faktikisht, të deputetve që janë të gatshëm për me shku në zgjedhje të reja, edhe zotja Haradinaj, nëse menon që është një qeveri e cila nuk po mundet mi bo mirë Kosovës, kur të qysh nësë një dimenzion. Pej Covidit, e dërit të, hajde të themi, dështimi vetingut që ndodhe. E është që është ka ndodhe në praktikë, po dështëm vetingu. Projekti ma i rëndësishëm, me cilë të kene marrë nga votat, kur kene dollë para qëtëtarët Kosovës, me bo veting për gjytësorin, dole në ketel shumë këta personalitetet kërësore e matë përgaditur atë shëqërisë civile. E hanë mu s'ka këtu veteng, o politizu procese, i kanë shtu edhe 15-20 antarë 3, këshilin gjytësor, këshilin prokurorial, aty të ashtë vetë ata që kanë, supozohet që kanë mu testu, edhe kanë mu verifiku, qëfar pasuni e kanë, ata ty me ta mbivotu, grupin profesionist aty. Po kjo punë nuk shkanë. Kjo është dështimi qëllim shumë i vetingut në Kosovë. Këtë përshuajnë të gjithë, qytetarë. Kështë që, me këtë qeveri kështu, definitivisht është shumë letë i organizu shumë mocioni, edhe Kosova me shku në zgjedhje të reja. A i një gatë shumë, ta takoni zotin Haradinaj edhe PDK-n për mocion? Në gjë, ato janë takimet teknikeve? Apo është në senuarit saktumë? Si ju në fillim, keni thonë si Lëvizje Vendosi, Ramush Haradinaj për shfrytëzot si trampolin për medalje DK-ja të koalicioni për një me që është PDK. Po, është e vërtit. Mund të arsyetohet edhe në këtë mënyrë. LDK-ja nuk ka mujtë me përbi atë vendimin e institucionëve dhe atë këshillit përgjithshëm që e ka që jo me PDK-n. Me që ato i kanë ndalë, i kanë mledhë votat e qytetarëve. Kanë thonë e para Vjosa, kryeministre, edhe e dyta jo me PDK-n. Tash, veprimin e pare kanë shkatru Vjosën. Në kuptimin, jo që e kanë shkatru Vjosën, se Vjosa, unë menej që në popull e kështu e ka respektin, edhe qytetarët e kanë po, kështu e ka gabim e kështu e ka mirë. Kanë këta që i sëllën ponin pushtet, a Vjosa që për i kundërshëtën. Mirë për e kanë fjallën e, i hangrën fjallët e veta, sa i përket Vjosës, vendimi tradhtinë e pare bënën të Vjosa, dhe tash është tradhtia e dytë, të pritë është dhe. Hazër është, gati është. Po thu krekte që api bojnë Ramush të është pjesë një skenarit? Për mësë më dukë shumë tradhtia e madhe, ma mirë është me bo tradhtinë me dy hapa, jo me një, se me një është shumë tragjike, do këtë shumë dramatike tradhtia, po te e bënë me dy hapa tradhtinë. Njëherë e merë anin, ta ne e bënë panin. Edhe njëherë e merë shkronjen A edhe shkronjen N, e tani e merë shkronjen P, e shkronja A me shkronjen N, u dhe e marë, ka të dojnë në të shkojnë, edhe mëni me najtë, mëni mos me najtë, 5 pori nuk i bënë LDK-s. Dhe më dhe... Mon Glauk, pespigion, si kërëzita ka qenë një skenari LDK-s, ka hi... Zotja Haradinaj është përdorë si trampolin? LDK-ja ka hi me një farë makjavelizmi, qaq të shëmtuar, sa që unë mendoj që veprimet e kujtim shalësët
Tarben Gashit janë manifestimet frustrimit. Frustruse, është gjendje frustruse, shpirtërore për ata. Dhe më thonë, vetëvendosja e ka fitu zgjedhjet, u detyrum na me hiq fitusin e zgjedhjeve, kjo kur në Kosovë nuk ka ndodhë. Kur në Kosovë nuk ka ndodhë. Që për shumë, numërojmë pe vitit 2004, kur ka pas institucione më të stabilizume Kosovë. LDK-ja i ka fitu zgjedhjet 2004, ka qeveris me AK-n. 2007-ën, PDK-ja i ka fitu zgjedhjet, ka qeveris me LDK-n. Në vitin 2010, kush e ka fitu zgjedhjet? Prapi ka fitu PDK-ja, ka qeveris me AK-rën, edhe me të tjerët, edhe me pakicat. Në vitin 2014, kush e ka fitu zgjedhjet? PDK-ja. Ka qeveris, masi u shkatëru Lani, Vlani faktikisht, po. Isa Mustafa e të ratëj Vlani në shkëj me PDK. Qeverisi me PDK-n. Kush i ka fitu zgjedhjet 2017-ën? I ka fitu Pani. Pani ka qeveris. LDK-ja me vetëvendosje në opozit. Kush i ka fitu zgjedhjet 2019-ën? Vetëvendosja nuk po qeveris. I vetëm i rast, pej kur ka institucionet që 20 vjetë, fitu si nuk qeveris. Këtu është një defekt i malë. Apo kuptëm, pse? Nuk, formit që shpjegohem e këto. A lehem e kundu kjo, këshillën e përgjithshëm. Kjo e Zoti Haradinaj, vendimet, qëndrimet që keni pasë, Zoti Haradinaj po përdorë vetëm si trampolin. Po thuj, gjitha ka shenë, është një skenar i marun, i përmene edhe vitet, ku kush ka fitu të ka fitu edhe që shkarë të qeverisja. Apo thoni që kjo e vetëm një skenar i caktum, që kemi pasë në qeverisje PDK LDK? Po, kjo është e pashmangshme. Kjo është e pashmangshme. Po, unë mendoj që po. Edhe veç për një arsye të thjeshtë është. Se LDK-ja, unë mendoj, LDK-ja me çdo çmim me manë pushtetin. Se me pas për Kosovën, ti nuk e ki gajle. Kër e ki për Kosovën, nuk e ki për veti. E lëshon pushtetin. Malin, bo është mas do mujve, prap, më nëshë marë në pushtet. Nuk o bo nomi, a më kupten. Po kër e ki diqysh një farë ambicje që ti verbon sytë. Ambicje që ti verbon sytë, nuk shemë kërgjo, për posë pushtetit. Atëherë i bën gjitha makinacion, për ty gjithë shka është e pranushme. Detyruhen më këthyn, këshilë për gjithëshëm, e me hangër atë vendimin brapa që e kanë marë, që jo me PDK-n, edhe prabun me PDK-n. Se nuk e kanë gojle kërgjo më. Nuk ka vlera, nuk ka standarde, nuk ka moral, nuk ka tash. Me qenë se kjo është fort e mundshme që të ndodhë... Atëherë, çka do me bëjë, qysh do një mërëzu këtë qeverisje? Mocioni bëjë poshtë. Atëherë, do me thë, unë e shpjeguva unë e në LDK-s, tash po du me të shpjegu të PDK-s. PDK-s. A PDK-ja shkën se nuk gudzë me shkun zgjedhje. PDK-ja prej aty në farë fjalimeve pompozit kadri veselit, tash shkën kadal kadale. Tu e kre budgetin e Kosovës, tu e kre. Tu morë do farë projekte këneja, ne i këshe PDK-ja pi bëna të projekte për popullin e Kosovës. Në votim në rishikim të bugjetit, në votim kadal-kadal edhe drejten qeverisje. Pse? Se PDK-ja nuk gudzon mu përbol me vetë vendosë në zgjedhje. Për arsye se do të pëson të një debakël të papar në historin e pas luftës të Kosovës. Atër, shka do ndodhë glak? Që tash LDK-ja me PDK-n, shumë shtire kanë me prejkë. 15% vota. 15% për vota? Po. Bashk? Jo, bashk. Se cila? Se cila? Se cila është ushtirë me prejkë numërin 15%. Sa e një ju? Kini sondare? Do të mi dhonë, fort zërë. Sa e një ju? Unë me një që vetëvendosja i fiton mbi 25%. Mbi 25%. Mbi 25%. Në qa për bazën këtoa? E dhe ka që thujnë edhe mbi 50%, po mbi 25% në Pragu. Po për bazën këto, për shenë thumë shumë tjeshta. 20 vjetë populli Kosovës o lëvë. Edhe ka prit me orë dita. Edhe dita i erdi me 6 tërë. E që ka ndohë me 6 tërë? Me 6 tërë Kosovës me morë një drejtim të ri. Edhe ka mora drejtim të ri. Ta shkrejt forcat u qunë, krejt forcat të cilat e kanë zhvot këtë vend që 20 vjetë, për mu bo bashkë, e për me anullu, për me shly rezultatin e zgjedhjeve të 6 tetorit. Këtë forca du bon bashkë. Për e rej forca e mrena LDK-s, deret e prezidenti tha që
me gjykatë kushtetuese, me vendimet cilat kur nuk i ke po, e kur s'ki shansë njetë mi po, pse vetëm një qëllim. Albin Kurti në mësë me lonë më bëhë kërëministër. E shka do një me bo? Në shumë se kjo është një strategi. Albin Kurti, shka bëhën e Albin Kurti? Ta zbudzojnë me shku, së bëhën e ka pasu me përshin. Cila është strategia, Glauks? Shka do një me bo? Ke, kemi pandemin, e kemi kredit sotë shfarë, kemi i patëm, arsujtimi ka shumë se së përshkojnë anë zedhe, për arsujtë është pandemija. Masë dhe një i majtë i zedhet, se dhe i majtë i zedhet, vështetit e rajonit i kamo severit legitime, nëse kemi, qka doni me bo, me jetësu, ka uzën, qoftë se këta janë nga pasë me të përshin, qka doni me bo, mësë me lonë në qeverisin, një qeveri, e cëla është lijoj legitime, për arsujtë se nuk ka dojnë nga vota përshet. Qeverin e mirë, në erdzojmë pandemi, po zgjellim pandemi zë bëmë e pasë, a qeverin erdzojmë. Ka përkupten. Qysh rëdzohet qeverin e pandemi? Edhe pe bëjmë qeverisje? E zgjellit që i në kanë të pa mund që me në pandemi. Se këshumë shkumë zgjellit, po përshka këtë pandemi. Po e qeverin me zdu për mëjshë, a? Mirë që i në ka. Kjo është argumentimi tyne. Falë, edhe. Kjo është me të vërtet një farë dy ftyrësi e padurushme. Kush do që thotë kështu? Çka doni me bo? Se është e papranueshme kjo. Mocioni po bjen. PDK-ja, sipas qysh kam i himrana. Këta kanë me këty prapat vendimin e tyre jo kur me PDK-n. E gjithë ideja është të zbutojmë shumë zgjedhje. Çka doni me bo për merxhuni qeverisje, e cila sipas qysh është jo legjitime. Po unë mendoj që mos të kishte qenë pandemia dhe Covidi, qytetarët nuk e kishin lënë bash kaq kollaj. Këtë qeverisje me këto vendime skandaloze. Nuk kishin ka përcy kolaj këtu, por këta janë qasi gjendje, sa që quhën edhe natën, masit lejnë e i falenderohen Covidit, si qeveri. Këta nuk e luftojnë Covidin, këta i falenderohen Covidit. Mësë është eroan kjo pak... Këta quhën natën i bujnë lutje Covidit, o burë. Mësë është pak eroan, mi thonë... Kush këta, këta Covidit i lutën. Ta Covidi për këta është pse pa përzetësi, rastet për afrohen 300 dit, spitalet e në afrë kollapsimit, po këta janë ministra e mbo, shumë mirë puna. Se ne kena, unë jam kryeministër, unë e kom pushtetin, po këshyrum që ka me bo, që ka me ndrum pushtet, që farë koda me bo, pa numri qytetarve, a janë 300, janë 400, na jemi vendi me raste mas shumë ti në Evropë. A e din 24 orë, për para se me ra qeveria Kurti, 24 orë, së raste e ngonë. Se di sa kësishë. 4 raste e ngonë. Këmë ndu si 7-8. Je 4 raste e ngonë qatë ditë. 4 raste e ngonë qatë ditë e 51 shërime, nëse s'po ka bëj. Po qatë, i sigurt jam, sepse e bisedoj shumë para një ani mujë qështu, bashkë qa dit 24 orë, për para. Me të ndodhë ty, prej kër e këna lonë nga detyren, edhe më të 10 fishu, dheri 15 fishu, numri rasteve, sepse do më thonë, sa ishte vetë vendosja dhe qeveriste dhe i mernim një masat, shkante, dëmon maksimumi edhe kur numri ishte ma shqetsus edhe ma i madhe, kanë qenë rastet 30, kur i Afrike 30, 20 dhe në 30. Por 20 dhe në 30 kanë qenë ditët ma kritike. Por që shkon 70, 80, 100, 120, 200, 270, dje, 276, nësë oke, rekordi, ta shto shte që dhe që me më bua së 300 një ditë. Edhe, halotin tojnë këtë rritje, ju për thani ka shku kjo përshka këtë kesh menazgjimit edhe politizimit që ndodhë në Covidin. Që anë e një pytje e kam. Ju akuzoj një pytje e kam. Pandemia ka shpërthyj prej të bimit në shesh televizit në ndosë. E, ke zbulu i në nëzitë, sash. Po le me përkallë, që ke na me në me zbulu. Po, besa në qashtë të dhe. Bota së të du me përësit vakcina, në e në të këshimi përësit një atë të tonë në me hudra, glauk. Ndëgjë. Kë, me 24 ose me 25 këtu, unë e vishë një pyjtje e kam për ty. Edhe për të gjitha ta, për të gjitha ta fidan që menojnë si që ashtu, s'pedi kompetitanti.
Unë e citoj, zyrtarët e qeverisë Zoti Maliuca. I cituari, që këtë bënë të edhe kështu, tja lojë me amin, i cituari, po, kështu është puna. A i ko Kosovat njëtët kapacitete sikur në prill, edhe në mars? Që është në korrekt, po. A i ko njëtët kapacitete shtetërore, spitalore, mjekësore, shëndetësore... Bili, marë do mjetët pak ma shumë... Do është pak ma të noja me bota, po jo që po du të e kështu. A i ka të njëjtin personel mjekësor. Po. Njëjtit njerëz me çat përgatitje, çashtu çu zhdim. Plus me shumë vullnetarë, po punojmë në vullnetarë. Po, ai ka të njëjtat sikur sot me e pse dallimi 15 fish. Çysh mundesh më shpjegu ti ç't fenomen? Kta po thojmë për shkak të bimit. Juj, ç'sh e këtë këtë punë e ke zbuluar me sy apo sy? Jo, apo e ke bënë? Jo, tash më spi marrat ju statistikat e më smësh ti me fermën emra të ministri pe de me sy. Ti s'pe di që pjetëm. Ja, unë se kom atatësi, se kom atatësi glokë në sy. Le pra, bono ma serios në kuptim. Se me mu, zotin kërimca. Pëdollim edhe të një detaj. Te zbulimi u të nëzete dhe të syve edhe akuzat që ju e keni pru Covidin me... Po tash, në dullë shumë marë, po. Kemi pru. Po tash ato AVP akuzon juve për këtë tubimin. Që është dullë të 10% këtë zyrtuarët LDK-së dullë me Covid. Alem në këptu që i keni pasë njerës të LDK-së t'inza në... Po, të gjithë këta e në konë të bëjmë të vendendosis. Po nuk alëzojnë. Jo, me të vërtet, edhe në emisione jo të e ka një karakter kështu, po të më relaksume, kështu, po... Po arsështë që mu më vjen kom sensitivitet për zdo personit cilë e ka marë Covidin. Po arsë është kush është taj, po arsë është ta kemi kundrështime politike. Për kjo është edhe arsua pëse ju bëna qytetarëve thirë e mi respektu masat cilat i merë qeveria në kuptimin e kujdesit. Se në kuptimin kështu praktik, të fillu peri më kombjes ekonomike, pak ose tri më kombjes ekonomike, aja është skandalozë. Njerëzit 170 euro s'pi u dalin, 170 euro për punëtorit s'jën ka i dalin, qëso? Një dytën e qiros që e ka premtu për bizneset kjo qeveri. Nuk është të ju dollë bizneseve një dytën e qiros. Për me mbulu një dytën e qiros që e ka premtu. 30 euro shku një avjekën pensionerave të shkri. Me atu të ordura ka që pak ta që për i do që nuk ju dollin përët. Ta është hajde me shku edhe me avjekë edhe që atu 30 euro. Pensionera. Edhe që mi bo dhe ma nervës diasporën, mërgatën tonë që javë këthujmë prapat pagesën për kartonin e... për shkakt mungesës, do më thonë, të Kosovës në kartonin e Gjelbër. I ki ato me paguat hyrjen në Kosovë. Vetë vendosja e hoqi për mërgatën, këta e këthujmë. Ashtë i ki kolonat e të ka 6 orë di mërgata jo në të pripë. I kemi të i kalu në 10 minuta. Akuzot ti, dhe bon, sa të kam pagu, sa të kam bo, mercenarë, më keni rëmak një vru shpirtin fytë, ku mi dojme një subjekt politik shumë shpejt, të dhe të tome këmi shumë shpejt. Ta shëllon për ju kërcën juve dhe të gjithë të tjerve. Zdoti Konjuca, po? A jeni duke bisedu me Vjosa? A më tutë në atë qështë? Ja, dëshë më tutë, habi, krejtë ju bërë i bashkë, tashë dërëve të dyja. Po tutë në pashkë. Ju bërë në bashkë, krejtë ju në vizjetë. Glaut, qatë qështë me të puna me Vjosën? A jeni të diskutu me Vjosën? A ka zoas Vjosën e marën dhe vendosje? Ne kemi kontakte me Vjosën edhe unë me Vjosën her pasera, kështu takohem, jo shpesh, këmë taku për anja 2 muaj, sh Mirë po, ka një koqën nuk e kam taku. Mirë po, ne kemi respekt për Vjosën. Vjosa faktikisht e përjetoj në rëna partis në të cilën e shpjegën të se o rritë prej kur ka qenë, ajde, të themi fare e re, edhe ka buket katë karierë në lidhën demokratikët Kosovës deri në momentin, ku lidha demokratikët Kosovës edhe ja pranoj kandidimin për kryeministër, Po në momentin që e kam bo kryetaret parlamentit, për cilën gjë unë ndihmova personalisht shumë, që ajo të bëtë kryetare kuvendit, dhe që të bëtë koalicioni Povra, që të bëtë koalicioni me LDK-n, e që t'ja japim Kosovës një drejtim të ri, këto LDK-ja mendje e kësh pas prit. Se mendje atyre kështu, tash e rahatum Vjosën, dhe tash fillon plani jertë, i vërtet kështu.
Maseratum vjus. Në kryet parlamentit. Çka është ajo? Erëzojmë Albin Kurtin, e eliminojmë Albin Kurtin, e sillëm një qeveri, e kthejmë Ramush Haradinajin dhe Fatmir Limajin, dilëshim para popullit, thëshin dojna mirëzu hojnat. Që ata që të veju thëshin hojna, i kthejmë qeverisje, se ata matë mirë se vetë vendosja, matë mirë se vetë vendosja shumë, edhe tash, dhe që kamit edhe drejtëza, PDK-ja me ordhë edhe mu bashku, edhe mu këthy Kosova, qysh e keni po në vitin 2014, 6 vite në ropa me na këthy. Ta zhvish, ja ka njësë këto fenomenet, krejt pishohen, dëmonë, një sekretarë që ta bojnë për 2 ditë, pa konkurs, pa kur gjëheqin, Ministri të Punëve të Jashtme, ta morin pej Ministri të Financave. 2 ditë e shtinë mrena më pëjës, edhe mas 2 dite e bojnë ushtru sekretarit, natyresht për mja qelë konkursin edhe për me legitimu krejt, kjo të regon që tash pazaret këtu janë të papara, edhe ka me shku në këtë mënyrë qeverisja në Kosovë, e lojmi i keqë është që kjo qeverisje mundet më bo ma e keqë, po ma e mirë fëqë nuk besoj, kur qysh, s'ka parametra. Glauk, unë të falenderoj shumë që ke vendosë marrë në mision të one, mas të shumë kosi kësi e kanë pjesë në media, është ndjerë dhe privilegjë, të i ditë që edhe në atyre misionit të amë është pak ironik edhe cinik, edhe e njoni për i politikantën të preferun të mirë që e përket për dënimit cinizmit, kështu që sonë të talëshova pak mi dhonë do golla, për shimjerën tjetër. Glauk, falenderoj shumë. Që e u pluen shatë talëshova. Glauk, falenderoj shumë. Patriot të akim është i krejtë që e përgjede misionit për sonë, të njërej natë mirë, zhënë njëra andrat mira, ujloha të akim prap nesër. Dheri nesër, së pëthëm bafshis qef, fundi mujtë zotja e rebaftë, për guzemi përmen tash pune për mbarusit, se e bani dhe krasimi Glauku me zotin Hoti. Natë mirë, zhënë njëra andrat mira, shimi nesër. Ashtu si duhet, bashkë me internet, aq sa duhet.